Një lokal dykatësh me konstrukt prej druri në zonën e Kunes në Shëngjin u shkrumbua nga zjarri, por fatmirësisht nuk pati persona të lënduar. Flakët u shfaqën rreth orës 8:30 të mëngjesit të kësaj të mërkurë dhe u përhapën me shpejtësi në të gjithë objektin. Në momentin e zjarrit, lokali ka qenë i mbyllur dhe ka qenë pronari i cili ka konstatuar flakët dhe sinjalizuar më njëherë zjarr fiksit. Këta të fundit mbërriten më njëherë në adresën e dhënë dhe ndërhyrën në shuarjen e flakëve, duke shmangur rrezikun edhe për hotelin që ndodhej ngjitur me lokalin. Operacioni për shuarjen e zjarrit zgjati rreth 60 minuta, ndërsa dëmet e shkaktuara janë të konsiderueshme. Nga të dhënat paraprake, dyshohet se shkak për zjarrin është bërë një shkëndije elektrike, por do të jenë veprimet e thelluara hetimore që do zbardhin plotësisht ngjarjen.